si vim në vend transmetim kështu. Isha totalisht i relaksuar duke biseduar. Pa, këtë pamje time se kishit parë në njerë, unë totalisht i... Jeni të papare që jashtë për leminderit. Ishim në 7 palqefe tona të bisedës, po më bëni muhabet e personale. Po diskutoni për ngjyrat e preferuara, jo roz, jo blu, jo e kuqe, jo dhe portokallia, së shekeqe. Ndërkoj që inserti fatkesish nuk e ndoj që me patë dhe ju kështë. Nuk zjati dhe nja 15 minutat të tjera që ne... Tani të në nëzjeri ora, sigurisht në portalin e vetë, dhe të jam moderatorët, po, i kapin pas kamerave. Por zëmën e vesh kurën.